Çfarë ke përgatitur për sot? Nuk mendoj që kam fitu, po kam ardhur me eksperiencë në muzikë. Okej, okay, skena për ty. Unë e adin mendova, vish kur që përthajnë që tash. Vish tash kur që përthajnë që tash. Shi, edhe dhash ti muarim ki qodra që tu, t'lagëm ton. You can see my heart beating, oh, you can see it through my chest. Pa, bëjmë i këthejmë seriositet, si duket? Mu me ton drejtë më pëlqeve shumë, edhe pse kum prit tonin pak ma nelt, tu e postën kitë energji e di që mundesh, ma mërmendja që herën tjetër ki marrë ma e përgatit me. Mu me më përmtu herën tjetër ti mjek emocionet, marrë ma e fort edhe jo me shripu, me dili, me kol krejt. Okej, okay, Dora, nga në psikologjike? Në fakt, kësa radhe më shgënjiru, nga unë ka një jo, më vjen shumë keqë. Kini zo shumë për në këllusha, po du shumë me punu me të. Të kisha preferu të një arsimtar ose diçka e muzikës, për vokal, të nalt, intonacion që përmenda dhe ma herët. Sot për muje po, po dush shumë më përgatit për herave tashme. Po gjelozon nuk ka shi e tash i qare. Qa kari shi e tash i qare. Vet mi sen që shi e tash i qare. Ose unë ju puna kare. You fucking pussies.